Përshëndetje babi Ja ku jam Një nga shumë letrat dhe mesazhet Që të kam shkruar gjatë gjithë jetës tënde Sepse thellë thellë E di gjithmonë jam përpjekur Të gjej fjalët e duhura për të të treguar Sa i veçantë ke qenë për mua Edhe kështu ja ku jam Para miqve të tu Njerëzve që ke ndërtuar Dhe zemrës tënde Babi pra me gjithë forcën tënde Kam kaq shumë gjëra Për të të thonë Brenda meje është një vorbull emocionesh Që as nuk mund t'i përshkruaj Dhimbja, zemërimi, nostalgjia, dashuria Që ndjeva të gjitha me njëherë Dhe pyes veten se si mund t'i shpreh Të gjitha këto me fjalë Si mund ta shkidhmoj Sa shumë Dhe një jetë nuk do të ishte e mjaftueshme Dhimbja sa herë e kam imagjinuar se vitet e kaluara Duke luftuar, duke u mbajtur, duke mos u dorëzuar Kur, edhe kur jeta ishte e padrejtë me ty dhe doja Ta merrja vetë atë dhimbje, ta mbaja mbi supet e mia Për të të parë, përsëri të qetë thjesht të lehtë Babaj që kanë qenë gjithmonë Me atë buzëqeshje që më mësove të jetoja Të dua, babi për atë që ishe Për betejat që mbështete Luftove dhe fitove për baban që ishe Edhe pse brenda meje ishe Për njeriun që admiroja çdo ditë e di Babi kam një mijë kujtime për ty si fmi Ti ishe mësuesi im i ashpër Ai vështrim që mjaftonte për të më bërë të kuptoja gjithçka Ti ngrite zërin, ndonjëherë ngrite dorën Unë kurrë nuk të qortova sepse pas ashpërsisë Shihej dashuria, një dashuri plot sakrifika Përpjekje që fliste me vepra, jo me fjalë Përshëndetje babi Ja ku jam Një nga shumë letrat dhe mesazhet Që të kom shkruar gjatë gjithë jetës tënde Sepse dhe dhe E di gjithmonë jam përpjekur Një fjalë e duhura për të të treguar Sa i veçantë ke qenë për mua Po dhe kështu ja ku jam Para miqve të tu Njerëzve që ke ndërtuar Dhe zemrës tënde Babi pra me gjithë forcën tënde Kam kaq shumë gjëra Për të të thënë.